Na telegrafojnë nga Tirana se nëna mbretëreshe e Shqipërisë ka ndëruar jetë në moshën 58 vjeçare, si arsye një smundjeje zemre që shqetësonte prej disa muaj. E lindur në vitin 1876 te toptanët në Tiranë, ajo u martua me Xhemal Pazhogun në moshën 15 vjeçare. Lindi 10 fëmijë, 7 prej cilëve jetuan, 6 vajza dhe një djalë. Djali i lindur në 1895 u shpall mbret i Shqipërisë në vitin 1928 në emrin e Zogut parë. Menjëherë pas kurorizimit Zogut, asamblea kushtetuese i dha mbretëreshës Sadie titullin e nënës mbretëresh. Në kujtim të martesës së mbretit Zog, mbret me karrierë të shquar, një seri pullashtreja poste dolën në Shqipëri. Edhe me që flitet ende për këtë sovran të ri, i cili Safo ka bërë një martesë të bukur dashurie, le të kujtojmë pak nënën e tij, Sadien, mbretëreshën e Shqipërisë, një grua energjike e stilit romak të antikitetit. Në vitin 1920, Shqipëria u pushtua deri në luginat e Matit nga forcat jugoslave, të cilat shkatruan kështjellën e vjetër familjare të Zogut, një kështjellë kullë vendosur në anën e malit, ashtu si një fole shqiponje, ndërsa Zogu në jug po luftonte kundër italianëve. Çfarë duhej bërë për të mbrojtur kundër këtij pushtuesi të ri? Sadia mblodhi të gjitha energjitë e saj, improvisoi dhe drejtoi një ushtri me pleqë dhe adoleshentë. Kështu ajo përmbysi pushtetin deri në kthimin e mbretit. Ajo dëshmoi se kishte një zgjuarsi të veçantë, cilësi të ralla, të cilat gjenden gjithashtu në karakterin e këtij djali, që e çmonte dhe e përgatiti me besnikëri për profesionin e mbretit. Sadia vdiq më 25 nëntor 1934, pa përmbushur dëshirën e jetë të saj, martesën e djalit, do me thënë ta me Zogut, me një grua, thoshte ajo, të mirë, të bukur dhe të nivelit lartë. Kështu shkruan Aurenc Bebja në publikimin e tij te darsiani.com, duke ju referuar gjithashtu edhe shtypit francez të kohës. Po mirë, çfarë ka bërë konkretisht kjo nën, kjo grua, në raport me Adhemën dhe shqiptarët, ndërkohë që është shpallur mbretëresh me vendim të asamblesë kushtetuese? Asgjë s'ka bërë. Ndodh shpesh që ne të ngrejmë himnet pamerituara atyre që janë gjitur në lartësitë e pushtetit. Kështu ka ndodhur edhe me vajzën e toptanëve, Sadien. Madje nuk mungojnë zërat që e cilësojnë mbretin një shëmbëlltyr të kësaj mbretëreshe. Le të referohemi fakteve apo dëshmive të bashkozve dhe bashkëpunëtorve të ngushta me Zogut. Njëri prej tyre është Shkodrani Satin Saraci, i cili deklaron në mënyrë të prerë duke drejtuar gishtin: "Unë, Satin Saraci, të akuzoj ty me Zogu si tradhtar të Adhemit tënd, si vrasë se hajdut. Shqipëria ka parë pushtuese edhe më të fuqishëm se këta të sotshmit. Do t'ikin edhe këta, por emri yt s'ka për të figuruar gjikundi. Synimi i kësaj letre është të të paralajmëror për herë të fundit, të mos ngatrohesh më me Shqipërinë. Ndryshe do të detyrohem t'ju tregoj diçka më shumë francezëve dhe anglezëve. Banknotat false që më dhe, si dhe letrat e tua të fundit, po i ruaj si dokumenti pandershmërisë sate. Prandaj do ju rrëfej krimet, vjedhjet dhe ignorancën e Ahmet Zogut." Rrëfimet e Satin Saracit në librin e tij Zogu i Shqiptarëve, që thot se ka qenë miku i ngushtë i tij. Sipas Saracit, Zogu i Shqipërisë ka pas qenë një burr po aq i poshtër sa edhe çdo cup tjetër i madh në Evropë, ndaj në Daç quheni diktator, në Daç Tiranë. Këtë po e lën dorën tuaj, vetëm se skena e teatrit në cilën ai luaj ishte më vogël. Pjesa që ai vuri në skenë, donse nuk i munguan aktet e mëdha, do të ishte relativisht modeste. Kësisoj do të ishte mundur të shihet gjitha detajet e kësaj drame. Do ishte mundur të kthyrjet shihet drejt në mendjen e diktatorit, si dhe të hulumtoje të gjitha veprimet e shëstuara prej tij. E quaj fat që kam pas njohur Zogun, mbretin e Shqipërisë, si askush tjetër në këtë botë. Ishte malo, koprat, 70% analfabet, diktator, ignorant, vrasës, hajdut, tradhtar. Janë epitetet me cilat shoku i ngusht ka veshur mbretin e shqiptarve, donë se në përmjet ti dorë shkrimi veç pazareve për para. Nuk kuptohet qëllimi i vërtet i këtyre akuzave. Zogu ishte një ndër të 70 krerët e fiseve përfaqësues i Matit, që kishin ardhur në Austri për t'i paraqitur nderimet Kaiserit, ndërkohë që në ato vite ndikimi i Austro-Hungarisë në vendin tonë ishte i madh. Satin Saraci kishte dëgjuar një fjalim të Zogut për perspektivën e Shqipërisë në të ardhmen e patriotizmit, dhe Zogu i kishte lënë përshtypje të thella.
Si pas ti takimi dyt me Zogun kishte qen 3 vjet më pas. Këtë herë në Tiranë shtëpinë unë jeti. Entuziasmi ti patriotik kishte marrë tonë thuajse prej fanatiku. Ndaj qysh ka ajo ditë u betova me mishje me shpirt të punoja për krati njeriu, shkruan Çatini. Duke shpeguar situatën në cilën ndodhej lideri i ti. Zogu ishte në opozit, por i përkrahur nga gjithë rinia e vendit. Pak vitën vona i mundit bëhet kryeministër e të ndërmarrë një së reformash. Si pas piktorit Shkodran që pretendon se ka qenë mik i tij, më të rëndësishmet ishin kthimi i varrezave muhamedane në qendrat e qyteteve në Lulishte, daloj me ligj poligamin dhe po me ligj respektoi drejtat e gjitha feve, por me kusht që shtetit ishte laik e ato të mos ndërhynin. Saraqi shnon se në atë kohë ishte përpjekur të propagandonte punën e mirë të Zogut, sidomos në Shkodër, ku si pasi Zogu ishte pak i njohur. Duhet këtë jenë fillimi i viteve 20, kur Çatin Saraqi shënon se kishte marrë një thirrje nga Zogu, që të paraqitej e urgjensisht Tiranë. Shtëpinë e Zogut ai e përshkruan të vjetër nga jashtë, por në brendësi kishte vënë re një sër përmirësimesh. Hyrja që zgjeruar dhe mbuluar me tjegulla gjithë farsoj njyrash, lampandarët prej kjel që të shmim lirë të buranos kjenë të përmasave tje zakonshme. Në shtëpinë e Zogut nuk ishte shërbyrë kur në parë ndoj në grua, dere ditën që ai u martua. Për një harë kohor 20 vjeqar nuk kam parë as edhe një lullet vetme në shtëpinë e Zogut. Per dhe mëndafsh i mobilje dhe orëndin në stilin barok, kostumet vjetra kumtare, divanet turq të veshur me kadifet kuqe nga ajo e lira. Kilima oriental ishin pjesë e shtëpis vjetër nga jashtë në përshkrymin e di, paharuar garderobën e pasur të Zogut, ku pjesën më të madhe e përbunin uniforma nga më fantastiket. Kravatat ishin me kindra, si dhe i numri pa fund këmishës të gjitha njyrave, nga blujerët e ke kuqja dhe nuanca portokalli e ndezur, por as edhe një këmishë e bardhë. Kur e pyeta se ku i mbante këmishët e bardha, më përgjigj se e bardha ishte demode, çka mbëri të vëbuzën në gaz, duke i thënë se këmishtari i tij duhet të dinte këto punë më mirë se kolegët e tij në Londër. Kështu shkruan diplomati Zogut. Sipas cilit të nesër me mbreti kishte porositur 2 dyzina këmishësh të bardha në Vjenë. Pas darkë Zogu kishte porositur kafe, që sipas Çatinit e pinte pa sheqer. Arsyeja ishte se në kafen me sheqer nuk mund të ndjesh kur helmin. Si pas shnimeve, a i rinë të shdonat me Zogun deri në orët e para të mëngjezit, dërsa i duhej të qohej sërish në orën 8 për të ngrënë mëngjezin me të. Kur e pyesja Zogun se kur bie për të fjetur, kur do herë merri atë njëjtën përgjigje, lakonike. Napoleoni nuk ka fjetur më shumë se 5 orë gjatë gjithë jetës ti. E Çatinit pa gjumësin e Zogut ja kishin të reguar edhe tjerë. Miqësia e zjarrt dhe çuditshme ndeshet vetëm në këtë libër, ndërsa pak janë ata njerëz që njohin diplomatin që më pas u bë piktor, Çatin Saraqin. Në shtimet e tij familja Zagolli përkiste njerëz prej dyerve më të mira të fiseve të matit, por kurse si nuk jeme e fismja, duke qenë se kreu i fisit ishte familja Selmani. Faleminderit.